Për çështje caktume, ndoshta sot po përmbahet, po zbesoj që ka më shumë të përmbajë se temat të cilat kena më fol, janë pak ma të nxehta. Kë ket i pa veçar dagonën me ngusë nuk do. Po tu? Pse? Që 2-3 herë jetë më bëhë pytje fjallë provokative, one të kisha lutur, në njërë që të vazhdojmë emisionit dheri në fond, më zdetërona me hek mikrofonin edhe me hecë. A ja kom zanat këmi i mikrofonat? Nuk e kom zanat, por si pas li kulli me kenin me kal, o li kulli me gjlisin rigjal. Përse cilin ven jenë burrat dhe përse cilin me gjlis jenë muhabete. Kështu tonë më shojt, mirë që e bon? Jo, deri më tani i falum mirë që e spikuve të mon pjara bise si që kështu tonë më shojt. Qa lidhje ka Erdogani me token e shesht apo trumbullat? Ko lidhje që ti e dë burrë, që shkiko më të bon? Ose në fillim a grujen e do më shumë Erdogani, pa bon këto pytje. Pse, të mira? Po nejse, aj pytjet. Nuk ka pytjet keqe, huq, që jeta është pytje. Po, nuk ka, është fakt. Edhe në sociologi është një fjali, nuk janë pytjet ato që i dajnë njerëzit, po janë përgjigjet. Me gjithate, ka pytjet të budala kafta, edhe ka pytje të mira. Kështu të ma? Ma, ale, u kry. Falinderit. Hajde, përdojnëmi të surja në. A jeti 19. Po. Që Arjan Islamniku i referohet gjithmonë. Allahu ju ka bërë juve tokët të shesht, që në për të esni rrugve të gjera. Arjanet, mos ndështaj ka posë fjollin për si për faqen e tukës, po jo për gljubin dhe mon si shduke, dhe mon me ka bo tukën e shesht, ato që e shumë i na, dhe me thonë është e rafsht, për me mbjell, me përnu, me ecë mirë, ndërsa gljubi mund me posë formën e rrumbullakt. Une para prakisht, para se mi hitë kjo, profesorin dhe rumë a boni një pytje spedia është si flia, si pita, si shka? Si kolpite. A si kolpite. Rath. Unë përja ja përgjigjen që është si kërlan. Me duqa? Kërlan keni hongër me duqa. E vljuna me duqa? është e rafsht, po i ka kodrat e veta, e ka rje lefin, ku kalojnë lumejnë, e dekat. A leviz duka, Arjanet? Si pas jura? Surja, nëse po i referohemi prapë, masi kushtimisht po i referohesh shpesh Kuranit, familjartë, surja Kef, ajeti numër 5, nëse zgaboj, aty thot që ne i kem caktu rrugtim djelit edhe hënës të cilë të lëvizin në afatin e caktuar. Të mund të ka nuk lëviz? Pra, këtu në rast se po flasim për djelin edhe hënën, po fletë Kurani, ka mujtë me u përmende dhe toka që lëviz. Pra, teoria e Kuranit është shumë e thjeshtë dhe shumë logike. Dhe më toka nuk lëviz, si pasi. Toka është statike. Nuk lëviz. E si ka mundësi, a bën e pytje? Po. Si ka mundësi, dhe më thonë, se djeli është miliona herë maj malë se toka. Që shko mundësi, dhe më thonë, një objekt që është maj malë, musil rrëth një objekti që është maj vugël, dhe me thonë, dilë është shumë miliona herë maj masë e tuka. Kjo është teori dhe retorik e shekullit 15, teori dhe retorik e masoneris, pse? E satanizmit, sepse në atë kohë kanë fillu edhe përbalja e kishës edhe masonve të shtrim në Evropë kryesisht tek toka e krishtere dhe prandej ka pas edhe goditje edhe përplasje edhe në emën të shkencëtarëve. Galileun e kanë djeg, e kanë vrarë. A bën tjetra, më tallon në një shembull. Për shembull, njihet në shkencë, domethënë toka që futet në mes hanës dhe diellit. Kjo një shkencë, kur toka futet në mes hanës dhe diellit, dielli e fotografon tokën dhe domethënë si shihet toka po eklipsin. Si shihet toka domethënë kin hanë fotografi. Vetëm ta shpjegoj këtë pjesën që mbeta paraprakisht. Po. Pra masoneria dhe satanizmi e adhurojnë diellin. Domethënë burimin e zjarrit. Dhe teoria të cilën ata na e kanë sjell edhe librat shkollor pas vitit 1500-1600, deri në vitin 1957,
kemi enciklopedi, kemi edhe harta të cilat janë shpjegu në Europë dhe në Amerikë për tokën e shesht, tokën e rafsht. Dhe dikimi më i madh është te librat shkollorë dhe te akademia. Pra, dielli pse është në qendër dhe toka sillet rreth diellit, kjo është një hoax i ardhur nga masoneria dhe për tokën e rrëmbullakët të paktën, sa dre, une mu i mi kuptu krej, muslimanët nuk mu i mi kuptu se qysh mu i me logiku në qatë glob, ku e ki ti afer, që tuka? Këta një në non, qion, këta qion një në non, dhe Kibla dhe Meka është nonën tjetër, qysh i drejtohen Mekës. Kjo është e logjikshme, apo më kupton? Kjo është pyetje provokative. Mekës, kjo është pyetje duhet çto çysh e Mekën, çysh di ka Kibla. Çysh i drejtohesh Mekës? Lindja 40 gradë në të djathtë prej lindjes së diellit. Çysh i drejtohesh? Nëse ashtu afro ma çat, glob se e ki edhe kabllën e ki të mbledh, mirë është. Po, okay. Po. Afro, pa afro. Ja. Çdo çto, çel mas. A më dhe zdritën ajo? Ja çështë e lojë. Ja, se këta domthon se zdritën ajo na satullon atë. Në rast se Kibla është këtu, Kibla është këtu, edhe Brazili knej. Brazili është knej për shikusit. Brazili këtu dhe Kibla këtu, atë nëse drejtohet ka lindja i bjen me çështu mu drejtu. Out. Jashtë tokës me dorë. Jashtë, komplet jashtë tokës. Nëse ashtu, atëre... Dhe me thonë, hoxha pi bje me fol planete. Qysh kanë me u fol Australia? Nëse është Kibla knej, Australia poshtë knej. Australia i bjen... Australia i bjen... Ka që falë. Australia i bjen mu fol me... Më falë që pozicionë, me krytë poshtë. Jo ka lindja. Dhe me poshtë tokës. Dhe me poshtë tokës me i rartë te Kibla knej. Sepse nëse orientohen knej, ka lindja, atëherë është hoç jam ndonë përket fenomenologjik, kjo teori të paktën te muslimanët nuk i di se ç'sh mundet më u shpjegu. Hoç by the way, me çera fjala, me çera fjala pak përpara kur thaë afalën në Australi. Allahu i madhreshëm që ashtu e ka bërë tokën e rrumbullakët që të sillet rreth diellit, duke u sjell rreth diellit të ketë edhe han, edhe natë, edhe ditë, dhe brenda këtij procesi në çdo sekond brenda 24 orëve i bje që të ketë ezan në rruzullin tokësor. Jo vetëm në Australi, në çdo sekond këndohet ezanin e botë. Çashtu është e rregulluar, e ka bërë i madhi Allah tokën e rrumbullakët që dreka këtu në orat 12, ta zami në Tokyo është 12:15, në Taipei 12, që i bje gjithë sekund, po. Gjdo her ka ezan. Interesant kjo shumë.